zbatimit tyre. Kështu që në këtë këndvështrim, ftesa për ndryshimet në rregulloren e kuvendit është gjithmonë e hapur, të ulemi ditën e ënë në Këshillin për rregulloren për të parë se si duhet të arrisim monitorimin ton post legislativ për shkuar tek rekomandimet. Sa i përket demokracisë, zgjedhjeve dhe funksionimit parlamentar, besoj e keni lexuar, jam i sigurt që parafolsi se ka lexuar. Përgjithsisht thot, kuadri zgjedhor i Shqipërisë konsiderohet i përshtatshëm për zhvillimin e zgjedhjeve konkurruese dhe padyshim që duhet të adresojmë në kohë të gjitha ato rekomandime të OSBE-dit, edhe këtu ftesa përsëri e hapur, Komisioni i posaçëm i reformës zgjedhore është aty, disa propozime të mira janë bërë, njëri prej atyre propozimeve, ose le të themi njëri prej atyre çështjeve që unë nuk resht së përsërituri, është pjesa që lidhet me numrimin, qoftë me depolitizimin e komisioneve, të heqim dorë nga historia dhe të paktën partia juaj në zgjedhjet e fundit dëshmoi se është e pakënaqur nga numruesit që çon vetë dhe ankimoj numrimin e numruesve të vetë, hajde të bijem dakord të depolitizojmë, ose pse jo, ndoshta të kthehemi dhe tek numrimi në qendrën e votimit, në mënyrë që rezultati të dalë sa më shpejt. Se sa i përket këtyre pastaj pjesës së demokracisë, tani ju ankoni që vidhni votat brenda partisë tuaj, imagjino të ankoheni për se po ju vidhin votat në tjerët. Edhe gjithë edhe i çik respekt edhe për barazin gjinore, një grua si Meremja e shkret kërkoi të kandidonte dhe atë e përjashtuat. Kjo çik e pandershme, duhet ishte i garë me barazi gjinore, një kandidat nga gjinia mashkullore dhe një kandidat nga gjinia femrore do t'i bënte mirë. Brenda 2 minutit nuk e kisha me ty, se ti s'kandidon, e kisha me Meremen. Tani, me qenë se u prek këtu dhe, o zonja kryetare, është njëri që paguhet për zhurmë, unë nuk di si ta... Ju lutem mos në rryni, ju lutem. Po, patjetër. Tani, 2 gjëra që lidhen me shkrimin ose keni bërë një debat gati 3-4 javë, 5 javë tani për një shkrim të publikuar në Frankfurter Allgemeine Zeitung. Tani përfitoj nga rasti e para edhe si kryetari Shumicës, edhe në pozicione tjera, edhe si kryetari i delegacionit Shqipërisë Parlamentit Evropian, ta përshëndes ministrin e jashtëm gjerman Johan Wadephul në atë plan 6 pika që ka prezantuar dje. Mendoj që edhe kolegët e Partisë Demokratike duhet ta bëjnë të njëjtën gjë. Johan Wadephul është një njohës shumë i mirë edhe i politikës jashtme, jo më kot është ministri i jashtëm i Republikës Federale Gjermane, por edhe si nënkryetari i grupit CDU-s për një kohë gjatë, edhe në funksione tjera, mendoj që të 6 pikat e tij meritojnë një mbështetje, sepse në fakt kush i lexon 6 pikat e propozuara dje nga ministri i jashtëm gjerman, janë fiks ato që ka propozuar, ose le themi ka mbështetur edhe kryeministri Rama në atë shkrim të Frankfurter Allgemeine Zeitung. Pra, flitet për një vendimarrje të ndryshuar në politikën e jashtme të Bashkimit Evropian, flitet për një proces gradual zgjerimit me shkallë, që ishte edhe propozimi i kryeministrit Rama, flitet për një funksionim të BE-s në një union të zgjeruar dhe zgjerimin e votimit me shumicë të kualifikuar në Bashkimin Evropian se po i përmbledh. Fiks, ministri i jashtëm gjerman djeg në prezantimin e plan ka thënë të njëjtën gjë që ka thënë edhe kryeministri Rama ditë më parë në Frankfurter Allgemeine Zeitung dhe mendoj që të 6 pikat e ministrit Wadephul qëndrojnë dhe organet ose le themi nevoja një reforme në sistemin vendimarrës Bashkimit Evropian e ka dokumentin e prezantuar nga ministri Wadephul, një dokument udhërrëfyes shumë të mirë.
Sa i përket raportit të rezolutës Parlamentit Evropian, të presim miratimin në 17-18 qershor, ne jemi të gatshëm, u thash, vetëm për një pikë unë ende kam diçka që mendoj që deri në 17-18 qershor, dy raporterët Shider dhe Kovačev do duhet ta adresojnë. Faleminderit.